Nëntorin e vitet të kaluar, shqiptara amerikane Ardian Zika fitoi mandatin e tij të dytë si përfaqësues i Partisë Republikane për një nga 120 vendet e dhomës së përfaqësuesve të Floridës. Rrugëtimi deri në këtë pozitë rëndësishme në politikën e këtij shteti amerikan, thot ai, është mishërimi i realizimit të ëndrrës amerikane. I'm an American who began my American journey as an immigrant from Kosovo. Unë jam një amerikan që e filloi rrugëtimin si emigrant nga Kosova. Unë jam mishërimi veçantisë amerikane. Amerika është një kombi mrekullueshëm. Amerika është vendi të cilin Ronald Reagan e quajti qyteti që ndriçon në kodër, ku kushdo nga çdo sfere jetës mund të vi, të punoj dhe të arrij sukses, sepse mundësit këtu janë të pafundme. Shqiptaro amerikani Zika erdhi në SBA në moshën 17 vjeçare, fillimisht në Louisiana, ku mbaroi shkollën e mesme dhe fakultetin, ndërsa studimet pas universitare i kreu në Florida. Për 14 vite ai punoi në sektorin bankar, ndërsa më vonë themeloi edhe kompaninë konsulente në fushën e biznesit Guardian Street. Përkundër karrierës së suksesshme në sektorin privat, ai thotë se gjithmonë ishte i interesuar në politikë, sepse ndjente si detyrim për të kontribuar për vendin që i dha gjithçka. I'm the first Kosovar American. Jam shqiptaro-amerikan i parë nga Kosova që bëhet pjesë e dhomës së përfaqësuesve të Floridës, një nga tre shtetet më të mëdha në vend, një nga 20 ekonomitë më të fuqishme në botë, me prodhimin e përgjithshëm mbi 1 trilion dollar. Jam shumë krenar që jam një amerikan i cili ka filluar rrugëtimin e tij si emigrant dhe që ka arritur sukses në këtë vend të mrekullueshëm që të gjithë e duam. Ai thotë se qëllimi parësor i tij në politikë është angazhimi që edhe gjeneratat e reja të kenë mundësitë që ati ju dhanë në SBA. This is an important chamber that determines all public policy rated. Ky është institucioni që përcakton të gjitha politikat publike që lidhen me drejtimin e shtetit të Floridës, një vendi mrekullueshëm ku jetojnë mbi 20 milion banor, me një buxhet prej mbi 100 miliard dollarësh. Roli im është shumë i rëndësishëm. Arsyeja kryesore që unë ju futa garrës është që Florida të vazhdojë të jetë vendi ku njerëzit të vazhdojnë të realizojnë ëndrrën amerikane në mënyrë që çdo fëmijë të ketë mundësi të barabarta. To reach the American dream. Në një kohë kur Shtetet e Bashkuara po përjetojnë ndasi të forta politike mes Partisë Republikane dhe asaj Demokrate, shqiptaro-amerikani thotë se pavarësisht dallimeve, qëllimi është i njëjtë. American politics is very noisy. Politika amerikane është shumë e zhurmshme, por përkundër kësaj, qëllimet i kemi të përbashkëta, një qëllim që fuqizon pasionin tonë, një pasion që garanton që të gjithë të jemi të bashkuar në një si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa ne mund të mos pajtohemi për disa çështje, ne të gjithë pajtohemi për një gjë, se Amerika është një vend i mrekullueshëm. We all agree on one thing, that America is a great country. I pyetur për situatën në Kosovë, Zoti Zika tha se paqja dhe stabiliteti në Ballkan është rruga e vetme për një Evropë të shëndrueshme, ndërsa shtoi se ka besim se administrata e presidentit Joe Biden do të vazhdojë angazhimin për arritjen e këtij synimi. In my opinion, President Biden understands. Për mendimin tim, Presidenti Biden i kupton çështjet në atë rajon të Evropës, bazuar në ato që kam lexuar, dhe sipas mendimit tim, ai është i përkushtuar që të vazhdohet mbështetja, që të sigurohet se ky rajon i Evropës do të jetë në paqe dhe do të ketë një të ardhme shpresdhënëse. Mendoj se ai e kupton shumë mirë atë pjesë të botës. This is my opinion, and he understands that part of the world very well. Aktualisht, Partia Republikane ku bën pjesë Ardian Zika kontrollon dhomën e përfaqësuesve në shtetin e Floridës, ku nga 120 vende, Republikanët mbajnë 78, ndërsa Demokratët 42. Për Zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.